vonu ato, ke me shtatzonë. Qysh? Ka me të mytë baba yt. Qysh ke met shtatzonë? Ke me valla nanë 100%. Me kanë ke met? Me kanë ke met çika jeme shtatzonë? Qa po ndodh? Kurumin. Kush a Kurumi? Kush është ai? Baba i fëmis tem është. Kurum ku je? Po i kallzova nanës, tash nana babës, valla kanë mu mytë. Hajde ma shpejt, so dhe merru vesh me to. Hajde. Ka me ta hek kryt baba yt. Tash Kurumi vjen edhe merret vesh me to. Kush është Kurumi? Kush është ai Kurum? Kush është ai djalë? Burri jem është Kurumi. Ka më baba. Po, se valla ndoshta. Hajde. Mirdita. Mirdita, Si je? A je mirë? kush o gruke? S'di unë e kur gjo vetë çikën tane. Oj bi, kush o kë? Kurum kallzoj kush je dhe për çka ke ardhë. O zoti Hasan Kunq. Unë jam marrë me bisedu për vajzën tone. Unë edhe çika jote jena një situatë shumë të vështirë. Ajo me shtatzon edhe e mon fëmin tem. Shtatzon? Po veç është një problem. Çfarë problemi? Po unë jam i martum edhe i kam tre fëmijë te shtëpia. I martum, edhe tre fëmijë. Po e ti këtë punë du me menu ma mati, more. Po se kom menu, po unë e kom i nimu çikës tone shumë. Qa ki me nimu, bre? Nëse lind çik, unë e kom ja fol një banes, një qendër tregtare edhe 500.000 euro cash në dorë. E nëse lind djalë? E me le djalë, unë ja vo tri banesa, dy qendra tregtare edhe 1 milion euro cash në dorë. Po nëse e poshton fëmin, Kush me me poshtu? Po i pasha zotin ta bi të shpia me flejta vetë me ta.